ka qeni martum, edhe ka halo gru në shpi. Mua më ka rajt që se ka këtu. Gjithë më ka thonë jashtë shtetit, edhe ajti kom besu. Këse kur trin me një njëri non-stop, me ty, normal që e besën. Shëndetje, dua të ndoj dhe unë historinë time. Falenderoj faqen sepse këtu shprehemi lirshëm. Edhe qetësohem me sa do pak, dhe marrëm një mendim nga të tjerët. Jam një vajzë 26 vjeqe e lidhur që 5 vjet me njërin. Kemi edhe djalë, tash i bën 1 vjet. Kë ka qeni martum, edhe ka halo gru në shpi. Mua më ka rajt që se ka këtu. Gjithë më ka thonë jashtë shtetit, edhe ajti kom besu. Këse kur trin me një njëri non-stop, me ty, normal që e besën. Ja pa të më njëzë veç hajt pa lidhje. Kur tash s'mundemi me mundo nga njëri tjetri. Se mos me pas dosht, a i mu s'besej që kish bo fëmi me mu normal. E së rrën kush me zërën ditë sotit. Mirë po më bohëm nervoz me ta, se ju kom përzin familje. Mirë po ma ka dhonë ajtë drejten, që unë mu përzin. Se kur tëtë se du grunë, jo anë e jo kënej normal që edhe besën. E di që ka bo që mos për mu. Ka ik nga shpia shumë herë, e ka maltretu familje e vetë këtë djallë për mu. I kam bo presion, por kuj prapë së largu pe i meje. Unë i kom thonë që do vazhdo, mu se prish familjen, po mu ma jep edhe mu një rrugë zgjidhje, se s'mon të rriason gjithë jetën kështu. Fëmijën tënë e kam, e i kom thonë e shek kur dush. Po mu, mos më lek shto, jam merru me mu, jam merru me ta, mos më boj vjerë. A për atë e di që i rënd të shpia me zërë, ajo më një shumë mirë, sepse unë në Facebook, Insta, kitë senet i kom, edhe e din që jemi bashkë, në qëmë ftesa senet me profil fake. Jemi taku shumë herë, se di që kam dijek në për fake, ma mirë nalëm vlo fali dhe kaq. A mos e di, po ka gjithë çfarë njëri. Ky s'di sa armë thot prit edhe pak, prit edhe pak, s'di pse me prit, s'pe kuptoja mundet me dosh grune vet aj kur është me mu. Mua më qënë fakt të sen e kej qka flet me to. Qka i thot në shpi, që s'të du, ik mos rik to, e din që jam me tjetër ka në plët sene. A më përbej se kuptoja s'vet, po nina pak ma shlirë që u shpreja këto. E di që do të më parazhykoni, s'le një gjopa thonë. A mos e kam fajn veç unë, faj është edhe ja ti. Uroj që t'jeni mirë, e ma falni se zxata pak si tepër. Anonim ju lutëm.